Përshëndetje nderuar miq, ja kemi takuar sërish në fundjavën tonë të rrëfimit. Rrëfimi i kësaj fundjave do të jetë ndryshe nga ato të tjerët. Në këtë rrëfim do të tregojmë për një problematikë e cila na prek të gjithëve pak a shumë. Duhet më tepër sensibilizim apo jo? E njohim sa duhet apo jo këtë problematikë, për këtë do të flasim. Unë kam kënaqësinë të prezantoj ftuarën time, është kënaqësi e veçantë që në studio kam zonjën Liri Berisha, presidente e Fondacionit Fëmijët Shqiptar. Kënaqësi që jeni në studio. Edhe për mua është kënaqësi. Gjithë ky muaj ka qenë i mbushur me aktivitete. Kemi parë godina të rëndësishme të shumë qyteteve, kryeqyteteve mbar botërore që janë veshur në blu. Kemi pasur aktivitete të pafundme në lidhje me autizmin. Është vërtet, data 2 prill, por edhe i gjithë muaji prill është muaji i ndërgjegjësimit botëror për autizmin dhe mund të them që për qendrat tona të autizmit, qendrat rajonale, edhe muaji maj dhe qershor është një muaj që karakterizohet me një fluks të pazakontë vizitorësh, ku prindër, sigurisht të shtyr nga mjekët, por edhe nga vetë ajo meraku i tyre, vinë nga ajo çfarë kanë dëgjuar, vinë për të vlerësuar fëmijët. Dhe fluksi është vërtet i pazakontë. Kjo ka një të mirë sepse tregon që ka filluar sensibilizimi, tregon që ndërgjegjësimi ka zënë vend sigurisht tek një pjesë, por nga ana tjetër ajo pjesë që vjen jo e gjitha i nënshtrohet, një pjesë e vogël i nënshtrohet trajtimit, pjesa tjetër shkon e qetë në shtëpi që fëmia nuk ka problematikë të tillë. Këtu një rol shumë të rëndësishëm në këtë ndërgjegjësim keni luajtur ju mediat, qofshin vizive, qofshin të shkruara, që keni pasqyruar në mënyrë të vazhdueshme aktivitetet e ndryshme që bëhen në emër të kësaj dite. Megjithatë, mund të them se autizmi mbetet një fenomen enigmatik, një fenomen pa shkaqe, që nuk dim se nga vjen, nuk dim si t'i ruhemi, nuk dim se kë prek, ka një prognozë të errët, mund të prek çdo, kalon në të gjitha kontinentet, në të gjitha racat, në të gjitha shtresat shoqërore, qofshin të pasur apo të varfër, të kulturuar apo pjesën e pa ngritur të shoqërisë, pra asnjë nuk është imun kashik këtij fenomeni. Doktoresha, shpesh flitet për autizmin, disa që edhe nuk e njohin mirë e përmendin si smundje. A është vërtet smundje autizmi? Autizmi nuk është smundje, autizmi është një çrregullim neurobiologjik i zhvillimit të trurit që jep disa dëmtime, siç është komunikimi, marrëdhënia dhe sjellja. Por do doja ta kaloja përsëri tek ndërgjegjësimi sepse është pjesa më e vështirë, më e gjatë, ndoshta edhe që s'mbaron kurrë. Shqetësimi për këtë fenomen është shumë i madh. Dhe është aq i madh sa që ky nuk konsiderohet më një fenomen lokal, një fenomen i familjes. Ky konsiderohet një fenomen shoqëror i përgjithshëm, një fenomen global. Pra, gjithë komuniteti është në sfidë me këtë fenomen. Askush nuk është i paprekshëm tashmë nga kjo problematikë. Asnjëri nuk është imun kashik këtij fenomeni. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka përcaktuar datën 2 prill si ditën e ndërgjegjësimit të autizmit që para 6-7 vite më parë. Specifika e veçantë të kësaj date është që në një orë të caktuar, të gjitha ndërtesat më të veçanta të kryeqyteteve të botës, që janë anëtare të kësaj organizate, ndriçohen në blu. Dhe ka vite që dhe Shqipëria, Fondacioni Fëmijët Shqiptar, i është bashkuar kësaj nisme dhe çdo vit shikojmë që ka ndriçim në blu të institucioneve të ndryshme. Institucioni Presidencës që në fillim është bashkangjitur, dy qendrat tona rajonale, Hotel Tirana, Banka e Shqipërisë është bashkuar si vjet, Muzeu Historik Kombëtar. Pra, jemi venduar që qendra të jetë blu. Çdo vit ka, si thua, aktivitete nga më të ndryshme, nëse vjet patëm një aktivitet goxha të rëndësishëm madhor, hapjen e qendrës
me 2 prill qendrës numër 2 për fëmijët e rritur, patëm një lidhje direkte nga Sheshi Blu me Asamblenë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Këtë vit ka qenë shumë e veçantë fluturimi i Alket Islamit me velën e tij, Autizmi nuk zgjedh, ku logo e fondacionit është shumë e dukshme dhe ai ka bërë disa fluturime në qytete të ndryshme të Shqipërisë, duke bërë një sensibilizim krejtësisht të veçantë nga vitet e tjera. Po ashtu, në këtë vit, përveç ndriçimit blu të institucioneve që përmenda më sipër, ka pasur sigurisht city lighte të ndryshme, billboarde në përqytet, hapje të ekraneve me reklamat e fondacionit, ku logo jonë është Autizmi nuk zgjedh, por më pikantja nga këto ka qenë inaugurimi i fillimit të ndërtimit të një qendre për autizmin në qytetin e Kukësit. Po shtreni në gjithë Shqipërinë. Pra, të flasësh për autizmin në Kukës është një veçanti vërtet e rrallë dhe do thoja që është një sukses, është një ndërgjegjësim dhe për këtë do doja të falenderoja shumë pikërisht kryetarin e bashkisë, i cili përveç ndjeshmërisë ka shik këtij fenomeni kishte përgjegjësinë qytetare. Aktivitetet kanë qenë nga më të ndryshmet, kanë qenë vërtet sensibilizuese për të gjithë shoqërinë, për të gjithë. Edhe puna jo është e padiskutueshme në lidhje me këtë sensibilizim. Megjithatë, për të gjithë ata të cilët nuk e njohin sa duhet autizmin, do doja të ndaleshim në disa pika. Autizmi është rritur këto vite në Shqipëri, si është situata? Kemi statistika, cilat vende janë më të prekura, ndoshta zonat rurale, qendrat, kryeqendrat. Sipas disa hipotezave të cilat nuk e di me janë të vërteta, do na sqaroni ju si mjeke, thuhet që më shumë të prirur janë disa grup mosha prindrish ose disa specifikat ndryshme. Autizmi nuk zgjedh. Autizmi, e thash dhe më sipër, mund të kap këdo. Nuk përzgjedh as racën, as shtresën shoqërore, të pasur. Gjinin e përzgjedh, predominon më shumë djemë se sa vajza. Janë më shumë djemë. Dhe raporti është 1/4. Mbetet një fenomen enigmatik, nuk është smundje, është një çrregullim i zhvillimit të trurit, i cili krijon disa dëmtime dhe për sa i përket problemeve të statistikave, ne statistikat tona si vend nuk kemi. Nuk kanë as vendet e tjera rreth e qark nesh. Konsiderohet një fenomen i ri. Fenomen i ri megjithëse ka disa dekada, por në drejtim të krijimit të statistikave apo të krijimit të një platforme kombëtare, nuk e kemi jo ne, por edhe disa vende të tjera që janë edhe më të zhvilluara se ne. Por mendohet që statistikat janë të njëjta si për ne dhe si për vendet e tjera. Në vitin 2007 konsideroheshin statistikat e marra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës një fëmijë autik në 160. Domethënë në 160 fëmijë një ishte me autizëm. Sot është 1 në 60. Domethënë duket se ka një rritje, gati incidenca ka shkuar gati 7 herë në këto 20 vitet e fundit. Pse ka ndodhur? Është rritur, ka arsye, të gjitha këto janë enigmatike, nuk dihen. Nuk mund të mohohet një sensibilizim dhe një rritje e ndërgjegjësimit të shoqërisë karshik këtij fenomeni. Dhe dyta, janë shtrirë dhe zgjeruar kriteret e diagnozës dhe të diferencial diagnozës, dhe këto janë bërë të sakta, të shpejta dhe shumë të sigurta. Shumë vite përpara, një fëmijë me autizëm krijonte probleme të invalidizimit të familjes, harxhimin ekonomik të saj, dhe familja stoponte, nuk lindte më. Po flas për vendet e zhvilluara, duke pas parasysh që këto vende krijojnë një mbështetje të gjithanshme familjes, jo vetëm ekonomike, shëndetësore, arsimore, mjedisore, me mbështetje, me pensione. Këto familje e kanë shtuar lindjen e fëmijëve. Përpara rastet e lehta, edhe për shkak të stigmës, por dhe për të mos traumatizuar familjen, mos lënduar familjen, mjeku nuk i klasifikonte si autizëm. Sot pikërisht për shkak të kësaj mbështetje të gjithanshme, prindrit kërkojnë që fëmia kërkojnë në radhë parë diagnostikimin të sigurt dhe të shpejtë të fëmijës, por kërkojnë dhe mbështetjen. Dhe edhe pse është rast i lehtë, fëmijët regjistrohen. Më përpara këto raste klasifikoheshin si rastet të fëmijëve me zhvillim të vonë.
Sot, në sajt të pikrisht të këtyre diagnozave dhe të diferencial diagnozave, aparaturave tepër moderne, këto klasifikohen në specialitetin që duhet. Doktorësha, kemi në mjek specializuar që mund të bëjnë diagnostikimin? Ne kemi të gjitha aparaturat, kemi të gjitha mjetet e diagnostikimit dhe padyshim stafin profesionist e kemi të kualifikuar dhe mjaft të mirë. Cila është mosha në cilën mund të diagnostikohet një fëmijë, nëse është autik apo jo? Dhe a ka ndryshuar kjo mosh? Kjo mosh, pikrisht në sajt të këtij ndërgjegjësimi dhe sensibilizimit të vazhdueshëm, ka kaluar nga një mosh pak a shumë e lartë, që ka qenë 3-4, ka kaluar tash edhe në 2 vjeç. Dhe është interesante që shpeshherë na vinë edhe nëna me fëmijë fare të vegjël disa muajsh. Trëmben nga ato çfarë dëgjojnë dhe vinë për të siguruar. Dhe më mirë është të trëmbet dhe të vi, se sa të ketë një shqetësim dhe të mos vi. Kështu që mosha ka kaluar tash është ulur goxha, është tek 2 vjeçët. Kush janë arsyet e para, thatë ju që nënën e bën të shqetësohet. Zakonisht fillojnë që në mosh fare të herët, para 1 vjeçës ka raste, kur nëna është tepër e kujdesshme në drejtim të zhvillimit psikomotor të fëmisë, e ka me vëmendje çdo eta. Dhe nëna është gjithmonë ajo e para që dyshon që fëmia ka diçka. Por është dashuria, është frika, është stigma, turpi, për të mos e thënë. Nëna gjithmonë bën krahasimin e fëmisë vet me një moshatar. Bën krahasimin e fëmisë me fëmijën që ka pasur më përpara. Dhe arrin të shikojë që ky fëmijë për shembull nuk ka një reagim emocional siç kanë të tjerat. Për shembull një fëmijë në moshën, jo në moshën 1 vjeç, po dhe më i vogël, kur shikon nënën, ai fluturon nga gëzimi, i hidhet nënës. Fëmia që ka probleme të çrregullimit spektrit të autizmit, nuk i paraqet këto reagime. As me nënën, as me të afërmit, as me ata që nuk i njeh. Pra është një fëmijë ftohtë. Duket si një fëmijë indiferent. Duket si një fëmijë indiferent, duket si një fëmijë ftohtë. Nëna shpeshherë shikon që ka idenë që fëmia nuk dëgjon. Dhe fillon dhe bën zhurma të forta që të tërheqë vëmendjen e fëmisë, por fëmia nuk e kthen kokën dhe ajo trembet, thotë fëmia nuk dëgjon. Por në një moment i fashitet kjo lloj dileme, se e shikon që fëmia reagon ndaj muzikës. Ose një zhurmë e vogël, qoftë edhe trokitja e çelësit elektrike dritës kur hapet, e bën të kthej kokën. Dhe aty nëna thotë që fëmia dëgjon. Dhe nuk ka dëshirë ta çojë dhe nuk ka dëshirë ta ushqejë këtë lloj dyshimi. Aq më tepër që ndikon pastaj dhe rrethi familjar që jo, e kemi shumë mirë. Këta fëmijë kanë edhe një problem tjetër kur fillojnë dhe rriten, nuk pyesin asnjëherë. Nuk bëjnë pyetje. Dhe këtë gjë nuk janë kurioz fëmijë. Nuk bëjnë pyetje. Nuk shikojnë edhe kur komunikojnë me tjetrin, nuk të shikojnë në sy, nuk ka ndërveprim shikimi sy më sy. Pra janë disa, si thua, arsye që nënën duhet ta çojnë tek mjeku. E kanë të lehtë nënat ose druhen kur vin fillimisht tek ju këto nëna? Shumë. Është momenti më i vështirë. Është momenti më i vështirë, më i dhimbshëm, më traumatik për të gjithë familjen, kur i thua që duhet ta bësh koshient që fëmia ka një diagnozë që do ta shoqërojë gjithë jetën dhe që nëna, prindi, do jetë ai që do jetë prind, do jetë mësues, do jetë edukator, do jetë mbrojtës i këtij fëmie. Dhe nëna nuk e di se, apo prindi më mirë nuk e di se çfarë vështirësish, dhimbjesh, të papriturash do ketë në të ardhmen. Është një rrugë plot pengesa, një rrugë tepër e vështirë. Nga i moment që ato diagnostikohen, në një farë mënyrë prindrit ja u besojnë juve fëmijën në qendrat tuaja. Është e vështirë të punosh me këto fëmijë dhe ku konsiston më së tepër me puna me këta? Do të thoja përsëri që puna në drejtim të këtij çrregullimi konsiston tek ndërgjegjësimi. Ndërgjegjësimi është kryesori, është më i gjati ndoshta dhe procesi që s'mbaron kurrë. Është shumë e rëndësishme për ata që punojnë me këta fëmijë
të arrin të bëjnë, të ndërgjegjësojnë prindin, çfarë ka përpara. Vjen një prind i shkatruar, i rënuar, i rrëzuar, i vrar, një prind që mallkon jetën, nuk don të jetoj. Kur merr vesh se çfarë ka, momentin se çfarë ka fëmia. Por në rast se punohet për ta ngritur këtë prind, duke e bërë koshient që me fëmin vërtet do ecish me këtë fenomen, gjithë jetën, por do t'ja bësh të qartë që ti je ai që do ta mbështesish, kryesori. Pastaj janë pjesa tjetër që vjen brapa. Dhe është shumë e dhimbshme emocionale të shikosh se si pikërisht ta prindër që nuk e donin, si thua, jetën e tyre me këtë lloj traume të madhe, kur futen në rrugën e trajtimit të fëmis, arrin të kuptojnë dhe të shikojnë ndryshime të vogla për të tjerët për sy, por që për ata janë shumë të mëdha. Ja, ato lumturohen, gëzohen, surprizohen, kanë shpresë dhe jo rralli dëgjon duke thënë që kur nuk e ndroj këtë fëmijë me një tjetër. O Zot, më jep jetë që ta shoqëroj dhe ta ndihmoj sa të kem shpirt edhe fuqi. Këto janë momente tepër emocionale, por që gjithmonë shoqërohen me një mbështetje shumë të madhe profesionale nga terapistët e qendrave, të cilat janë vajza të shkolluara, të specializuara si brenda dhe jashtë vendit, dhe që punojnë me një shpirt, ato janë misionare. Ato janë misionare në punën e tyre. Janë për të respektuar. Për të respektuar. Doktor Resha, keni pasur raste që pas ju keni punuar me këta fëmijë pothuajse kanë arritur një lloj normaliteti, kanë filluar të shkojnë në shkolla si fëmijët e tjerë, kanë arritur një farë stabiliteti të tyre. Është shumë e rëndësishme që fëmia të fillojë në kohën e dur trajtimin. Ndihma më e madhe që mund t'i jepet një fëmie që ai të integrohet është ta kapish në kohën e dur dhe ta sjellësh në qendër. Ta çosh tek specialisti, në mënyrë që ai të marrë trajtimin e dur. Spektri i autizmit është shumë i gjerë. Është aq i gjerë sa që brenda këtij spektri mund të kesh me 10 fëmijë autik dhe asnjëri të mos ngjajë me tjetrin. Të mos kenë simptoma, domethënë të ngjashme. Mund të kesh forma shumë të lehta deri tek format më klasike të autizmit. Koha që duhet ta sjellësh është shumë e rëndësishme. Nga studimet e bëra është treguar se në rast se këta fëmijë vinë në kohën e dur dhe marrin trajtimin e dur, 90% e këtyre fëmijëve dalin nga spektri i autizmit dhe integrohen shumë lehtë me fëmijët e tjerë. Në rast se me këta fëmijë sillen në kohën e dur, po kanë një formë më të rëndë, jo formë të lehtë të spektrit, me këta punohet dhe këta fëmijë arrin të integrohen. Nuk dalin nga spektri, por arrin të integrohen. Pra, integrimi, futja në shoqëri e këtyre fëmijëve bëhet e shpejt nga 2 arsye. Po u kapën shpejt dhe po u trajtuan me metodat e duhura. Pra, sensibilizimi është çelësi, nëse do të thonim kështu, për trajtimin e sidomos me nënat edhe me mjekët. Doktor Resha, të punosh me këta fëmijë ju e thatë shumë e vështirë, por a e përkthej në dashuri këto për kujdesjen që ju tregoni për ta, sepse në një farë mënyrë këta duken si fëmijë indiferent, si fëmijë që nuk i tërheq çdo gjë, a japin dashuri këta fëmijë? Këta fëmijë janë fëmijë për shkak të dëmtimeve që paraqesin, janë fëmijë që nuk komunikojnë. Janë fëmijë të heshtur. Dhe në përlibra quhen fëmijë peshq. Fëmijë që janë të mbyllur në botën e tyre, dhe unë e quaj një botë e koduar, që për të hyrë duhet patjetër të dish çelësin e shkodimit, çelës të cilin nuk e ka sot as nëna as shkenca. Por me këta duhet punuar në një formë të tillë që të mësohen të jenë të komunikojnë, të jenë të pavarur. Kjo është mënyra ndihma më e madhe që mund t'i japësh. Këta janë fëmijë të heshtur, fëmijë që nuk komunikojnë, fëmijë që më shumë janë viktima se sa viktimizues, nuk janë të dhunshëm, janë fëmijë që mësojnë rregullat dhe nuk dalin nga rregullat,
fëmijë që nuk gënjejnë, nuk mashtrojnë sepse janë mësuar me rregullin dhe nuk e njeh të rregullin tjetër, duan të vlerësohen nga fëmijët, domethënë sidomos nga bashkëmoshatarët, dhe e pëlqejnë atë vlerësimin dhe respektin e bashkëmoshatarëve. Por ne duhet të dimë, të gjejmë mënyrën se si ata na e kthejnë punën dhe na e kthejnë mundin në dashuri. Domethënë, këta janë fëmijë të ftohtë dhe quhen dhe fëmijë të hënës. Nuk japin dashurinë që japin fëmijët që janë me Down, që janë fëmijë të miqësor, fëmijë të dashur, fëmijë të qeshur, këto janë fëmijë të nënës, si quhen libri. Kurse këta janë fëmijë të hënës, fëmijë pak më të ftohtë, fëmijë që domethënë kanë një problematik krejt tjetër, krejt të veçantë. A kanë ngjashmëri apo është tjetër gjë sindromi Down me këtë? Nuk kanë asnjë lloj lidhje me njëri tjetrin, a kanë pika ku bashkohen apo jo? Nuk kanë asnjë lloj lidhje dhe kjo është një pyetje që e bëjnë shpesh në popull. Nuk ka asnjë lloj lidhje. Sindromi Down e ka shkakun, është kromozome. Zhvillimi fizik dhe intelektual i tyre është pak, domethënë, nuk është në nivelin e duhur. Por këta janë fëmijë shumë të gëzueshëm, janë fëmijë të qeshur, japin shumë dashuri dhe ndryshojnë nga këta të tjerë. Por do doja të thoja diçka. Të gjithë fëmijët kur lindin janë engjëj. Janë si engjëj. Janë fëmijë që familja i pret me një dashuri të jashtëzakonshme. Janë fëmijë që japin lumturi. Bashkë me dashurinë dhe lumturinë japin shqetësimin si do rriten, a janë normal, çfarë do bëhen, si do zhvillohen. Domethënë janë pyetje që mundojnë, pavarësisht se ambienti është shumë i gëzuar, janë disa pyetje që prindin e mundojnë në një farë mënyre. Çfarë do jetë, a dëgjon, si ka organet, po është shqetësimi si do rritet një fëmijë. Dhe këta vinë në jetë si engjëj, por nuk vinë të gjithë të njëjtë. Dikush vjen në jetë dhe vrapon, arrin finishin i pari. Dikush tjetër vjen me një karrocë invalide dhe ecën me vështirësi, por dhe ai do të shkojë te finishi. Dikush tjetër ndërton dhe ai që ndërton atë që ka projektuar një tjetër. Dikush vjen me Down, një tjetër vjen me autizëm. Por e rëndësishme është që në një shoqëri të civilizuar, të gjithë të kenë vendin e vet në këtë garë. Domethënë të gjithë duhet futen në garë. Të futen në garë dhe të vlerësohen dhe të respektohen për aq sa japin. Është shumë e rëndësishme. Kështu i dal tek ajo që thash më sipër, të gjithë fëmijët janë engjëj, pavarësisht formave dhe mënyrës se si vinë në jetë. Këta fëmijë në dukje e japin, e dallojnë, janë të dukshëm në mimikun e tyre, sepse sindromi Down pak a shumë e ka një lloj specifike në paraqitje. Po këta fëmijë janë normal si fëmijët e tjerë apo kanë dhe këta diçka në paraqitjen e tyre? Këta janë fëmijë shumë të këndshëm në paraqitje, janë fëmijë të butë, janë fëmijë të bukur, të qetë, duken krejtësisht normal. Problemi i tyre është kanë të dëmtuar fushën e komunikimit, të sjelljes, bëjnë lëvizje stereotipike, mundohen të përsërisin fjalët e të rriturve, kanë dëmtime në marrëdhëniet me njerëzit, qofshin këto në lojë, qofshin verbale. Janë domethënë fëmijë që dallojnë në momentin që hynë dhe komunikojnë me ta. Mund të quhet një deviancë e vendeve të zhvilluara kjo apo jo? Ju thatë që i prek çdo shtet në fakt, po ndoshta me zhvillimin e shoqërisë ka lindur kjo sëmundje, me që është sëmundje e vonë. Studimet kanë qenë të shumta prej dekadash. Ka pasur debate, diskutime nga më të nxehtat, hipoteza që hidhin poshtë njëra tjetrën. Janë bërë studime shumë në fushën e ambientit, në fushën e ushqimit. Mendoheshet përpara se disa produkte të grurit apo të qumshit krijojnë probleme të spektrit të autizmit. Janë bërë studime të shumta në drejtim të ambientit. Shumë studime janë bërë në fushën e kimisë së trurit, të biologjisë. Por studimet e fundit janë drejtuar kryesisht në fushën e genetikës. Sepse mendohet që ky fenomen daton para lindjes. Nëpërmjet diagnozave të marra nga aparatura
bashkohore, si që thashte më përpara nga diferencial diagnozat e këto, janë të gjitha hipoteza, mendohet se daton para lindjes. Është vënë re që nga studimet serioze, kur një fëmijë lind autik, fëmija i dytë në 2 deri në 10% të rasteve mund të jetë autik. Po ashtu, është vënë re se në rastin kur një fëmijë binjak i një veze, më thonë monozigot, është me autizëm, 60 deri në 90% të rasteve edhe tjetri është me autizëm. Po ashtu, studimet tregojnë që ka një lloj trashëgimie, por një trashëgimi jo e pastër, jo nga brezi në brez. Është një trashëgimi 1 ose 2 breza më tutje. Por të gjitha ngelen hipoteza. Por studimet e fundit flasin dhe si thua që janë përqendruar në fushën genetike. Këta fëmijë, a kanë një prirje të veçantë? Po, është konstatuar që një pjesë e këtyre fëmijëve kanë prirje të veçanta, disa madje kanë edhe shumë më të veçanta se sa normalja, por rastet nuk janë të shpeshta. Rastet janë të rralla sigurisht, dhe ajo që ne bëjmë është që të punojmë sa më shumë, të zbulojmë potencialin, të zbulojmë aftësitë që këta fëmijë kanë brenda vetes tyre, në mënyrë që të ua përpunojmë dhe ata të integrohen në jetë në atë pjesë që ata kanë pasionin. Për shembull, qendra numër 2 që ne kemi inauguruar para një viti, pikërisht këtë bën. Nëse në qendrën e parë ne themi që brenda mureve të kësaj qendre ka jetë sepse këta fëmijë përgatiten që të komunikojnë, përgatiten që të mësojnë, përgatiten të jenë të aftë në shkollë, të jenë të vetveprueshëm, të shërbejnë vetes. Në qendrën numër 2, që shkojnë më të rritur, shkojnë fëmijë që kanë filluar shkollën, janë mbi moshën 7 vjeç. Janë mbi moshën 8-9 vjeç, po, në qendrën numër 2, ne themi që në këtë qendër fëmija ka dalë jashtë, tash ka shpresë, nuk ka më vetëm jetë, po ka jetë edhe shpresë. Pse ka shpresë? Sepse në këtë qendër, përveç mësimit që bëhet në mënyrë të përditshme, kanë dhe 2 orë mësim praktik. Qendra është e pajisur me dhoma të veçanta, ku fëmijët shpalosin pasionin e tyre. Dikush e ka në pikturë, dikush në muzikë, dikush tjetër e ka në rrobaqepsi, dikush në parukeri, një tjetër e ka në kuzhinë, dikush në kompjuter. Janë jashtë edhe 2 sera të mëdha, ku fëmijët me një dëshirë të jashtëzakonshme shkojnë edhe prashisin ose mbjellin. Me një fjalë, aty mund të gjenden patjetër, si thua, momente jo vetëm të gëzueshme për fëmin, por dhe momente që i shërbejnë atyre pasioneve që fëmijët kanë. Doktoresha, ne do të vazhdojmë, ne unë kërkojmë ndjes për një shkëputje fare të vogël publicitare. Jemi kthyer sërish me zonjën Liri Berisha, me presidentin e Fondacionit Fëmijët Shqiptar, po flasim për një problematikë mjaft rëndësishme shoqërisë, jo vetëm shqiptare, mbar botërore, po flasim për autizmin. Doktoresha, nëse me sindromin Down, mjekët kanë filluar ta ekzaminojnë që në barkun e nënës. A ka shpresa ose ka përpjekje nga shkencëtarët dhe nga mjekët që këtë gjë ta arrin edhe me problematikat e autizmit? Përpjekjet për problematikën e spektrit të autizmit janë shumë të gjëra dhe japin shpresat mëdha sepse ka një mobilizim, ka një përkushtim jo vetëm të shkencëtarëve dhe politikanëve botëror, po dhe të organizatave të fuqishme botërore. Sot OBSH-ja e konsideron autizmin të tretin mbas kancerit edhe SIDA-s, për nga rëndësia e studimit edhe fondeve që japin për të studiuar. Ka dekada që studiohet, por studimet e fundit, veçanërisht si thua, në kimin e trurit, biologjin, genetikën, janë nga më të rëndësishme dhe më të shpeshtat. Në një material që kam lexuar para një viti,
kishte eksperimente të shumta me fëmijë të diagnostikuar gjatë shtatzanisë, por dhe me fëmijë që janë larguar nga jeta. Është studiuar truri i tyre dhe me anë të skanerit kanë kapur që ky fenomen ekziston që në jetën intrauterine. Pra, është një fenomen që daton para lindjes, por e thash edhe një herë që të gjitha janë hipoteza. Hipoteza mbas hipotezash, prej dekadash kanë hedhur poshtë njëra tjetrën dhe sot ky fenomen vazhdon të ngelet enigmatik, vazhdon të ngelet si një sfidë për të gjithë shoqërinë. E qartë. Doktoresha, nuk e di pse është zgjedhur ngjyra blu. Ju e thatë, me datën 2 prill, shumë qendra kryesore, jo vetëm të Tiranës, po të mbar shteteve të cilat janë pjesë e kësaj organizate, janë ndriçuar në blu. Pse është pikërisht ngjyra blu? Çfarë do të thotë? Ne shpresojmë që vitin tjetër 2 prill, në fakt, të gjitha qendrat, të gjitha institucionet të jenë ngjyrë blu. Çdo vit ngjyra blu, ndriçimi në blu është në të gjithë kryeqytetet e botës, në të njëjtën orë, ndizen, dhe kryesisht janë ndërtesa të rëndësishme, qofshin këto kulturore, politike, historike, qofshin arkitektonike. Në vendin tonë, çdo vit janë shtuar. Ne jemi bashkangjitur këtij ndriçimi, këtu e 4-5 vite më përpara. Si vjet ka pasur një shtim të institucioneve shumë të rëndësishme, përveç presidencës, përveç teatrit, operas dhe baletit, 15 Kaçit, qendrave rajonale, është ndriçuar edhe Tegu, si një nga qendrat më të mëdha të biznesit, jo vetëm është ndriçuar në blu, por edhe brenda ka pasur elemente dhe si tilajte dhe puzzle të vendosur në ato pllakat. Pra, jo vetëm institucion shtetërore. Kudo. Po ashtu edhe njëra nga palestrat, ajo e Klodiana Shalës, është ndriçuar në blu. Shishet e ujit, Lajthiza, kanë pasur logon e fondacionit. Shumë lokale dhe restorante, ata që punojnë kanë veshur bluzat me logot e fondacionit, Autizmi nuk zgjedh, dhe me logon e ton. Pse blu? Blu, sepse unë ju thash më përpara që dy janë arsyet. Njëra është raporti shumë i thellë midis vajzave dhe djemve. Në 5 fëmijë është 4-1. Në 5 fëmijë 4 janë djem, 1 është vajzë. Arsye tjetër është edhe spektri i gjerë i autizmit. Është aq i gjerë sa mendohet që është pafund, siç është hapësira e qiellit, që është bëjqelle, apo siç është fundi i detit i thellë, më thonë që është bëjqell, prandaj është marrë si ngjyra blu. Si reagon shoqëria? A ka filluar sensibilizimi? Ju thatë që është bërë sensibilizimi, falë kësaj kanë filluar edhe shumë qendra të bëhen në blu, kanë reaguar në mënyra të ndryshme. A duhet të reagojë më ndryshe shoqëria? A duhet të jetë më prezente? A duhet bëj diçka më tepër? Nga viti në vit janë rritur, ju po thoni, po a ka prap punë për të bërë? Ka shumë punë për të bërë, edhe është bërë shumë punë. Do ta nisja, është bërë shumë punë dhe ka shumë punë për të bërë. Në vitin 2007, për mua që isha mjeke, ka qenë pothuajse i panjohur si fenomen. E njëja si emër, e dija që është diçka e veçantë nga çrregullimet e tjera të sistemit nervor, por nuk e dija se si veprohesha me këta fëmijë, çfarë bëhesha me këta fëmijë. Unë isha mjeke dhe në praktikën time mjekësore kisha kaluar në përduar fëmijë autik dhe nuk e kam ditur që janë autik. Unë kam pasur në banesën ku kam jetuar, në shtëpinë ku kam jetuar, komshi, i cili filloi të shfaqte shenjat e autizmit. Sot ai është mbi 30 vjeç dhe ne nuk e kemi ditur që ai ishte me autizëm. Ai sot është i degraduar, sepse nuk e mjekonte njeri, nuk e trajtonte njeri. Dhe nuk njiheshe, domethënë, si i tillë. Me çfarë syri shikoi nga shoqëria? Si klasifikohej? Në 2007, kur ne filluam të njihemi me këtë fenomen, unë pash që ishim shumë mbrapa, jo vetëm si shoqëri, por edhe stafi profesional nuk e njifte. Mjekët nuk e njifnin. Nuk i kishim bërë në mësim. Por kisha vënë re në aktivitetet e shumta
që organizoheshin jashtë Shqipërisë, që ishte një problem shumë i madh. Dhe vendosa të shikoj se si e kemi ne në Shqipëri. Aty kuptova që shoqëria është totalisht e pa informuar, profesionistët po ashtu mungonin, dhe prindrit që vuanin në heshtje, frikën, turpin, ndjenjen e fajt që ka një fëmijë të tillë. Domethënë, kjo situatë ka ndodhur në 2007. Nga 2007 deri në 2016 ka një ndryshim dhe një hop të jashtëzakonshëm, duke marrë parasysh se sa vështirësi ka në ndërgjegjësimin e fenomeneve të reja. Ky mund të them që është një nga fenomenet që është përqafuar shumë shpejt, ose është pranuar shumë shpejt ekzistenca e këtij fenomeni. Jo vetëm sepse është bërë, sigurisht statistika është goxha e lartë, por mbi të gjitha në saj të ndërgjegjësimit që është bërë këtij fenomeni. Po qasja e shoqërisë ndaj këtyre fëmijëve ka ndryshuar gjatë këtyre viteve? Sigurisht që është e vështirë të bësh një shoqëri që nuk e njeh fare fenomenin, ta bësh të tillë që menjëherë ta ndihmoj këtë fenomen. Në fillim duhet punosh që kjo shoqëri ta njohë, ta pranoj, dhe po ta di shoqëria se çfarë vuajtje, çfarë dhimbje, çfarë sakrificash, çfarë sfidash kalon kjo familje, jo vetëm do ta ndihmoj, por unë jam e bindur që do ta respektoj. Dhe do të kërkoj ta ndihmoj në mënyra të plota, me ligje, me forma të tilla që të përfitojë gjithë familja. Secili do ta mendoj sikur kjo është një pjesë e problematikës familjes vet në fakt, me që kjo nuk zgjedh. Çdo kush e ka riskun që të jetë. Nesër pas nesër ndoshta do bëhet gjysh, nëse nuk e ka pasur tek fëmijët e tij, po do bëhet një gjysh me një posembes autik. Nuk është smundje, e tham, e përmendëm. A kurohet me mjekime, me ilaçe? Ky është një çrregullim i cili nuk do mjekim. Domethënë, nuk ka ilaçe për autizmin, por do mbështetje të gjithanshme dhe gjithjetën. Do mbështetje ekonomike, mbështetje kulturore, mbështetje shëndetësore, mbështetje mjedisore, domethënë kërkon një mbështetje të gjithanshme dhe gjithjetën, e cila është shumë e vështirë, ka kosto të lartë, ka kosto për familjen, ka kosto për shoqërinë. Kemi pasur kohët e fundit, sidomos në rrjetet sociale, por jo vetëm, një debat në lidhje me vaksinën e MMR-s. Thuhet që kjo vaksinë ndikon shumë tek autizmi. Mjekët nuk e pranojnë, thonë që jo, nuk është e vërtet. Madje kemi pasur mjek me emër, të cilët kanë thënë nëse nuk do të ishin vaksinat, do ishte shumë e rëndë situata. Ju e jeni vetë mjeke. Unë nuk e di se si e shikoni këtë vështrimin tuaj. E shikoj si të gjithë mjekët. Unë do t'ju them vetëm një moment kur kam dalë mjeke, për mua ka qenë momenti më i vështirë kur na merrnin pedagogët dhe na çonin, sa e fillonim ditën, na çonin në morg. Dhe ishte një tmerr të shikoje fëmijë që i kishe vizituar një ditë më përpara, nga kolla e mirë, ti shikoje të nesërmen në morg. Sot asnjë nën, asnjë prind nuk e di se çfarë është kolla e mirë. Nuk e di se çfarë është kolla i thua kolla e bardhë, nuk e di kolla e mirë, nuk e di, pertusi thotë është vaksina. Domethënë nuk e njohin. Pse? Sepse vaksina e cila filloi të bëhet në atë kohë për t'i ruajtur këta fëmijë, pikërisht nga mortaliteti i lartë dhe nga morboziteti i lartë, sot e ka zhdukur si fenomen, nuk ekziston më. Po poliomieliti, ju jeni shumë të reja dhe nuk e dini se çfarë janë pasojat e poliomielitit. Janë nga më të tmerrshmet. Sot, kudo që të dëgjosh fjalën poliomielit në botë, është një frikë, është një mobilizim i gjithanshëm e menjëhershëm. Por sot nuk shef, nuk ke dëgjuar ndonjëherë që ka ra poliomieliti. Pse? Sepse erdhën vaksinat dhe kanë zhdukur. Fruthi, që ka një morbozitet të tmerrshëm, të jashtëzakonshëm. Fruthi thonë hyn nga vrima e Chelsit, aq shpejt përhapet. Jep sëmundje shumë të rënda, bronkopneumoni, jep komplikacione që shkojnë deri në humbjen e jetës. Sot nuk ka raste as me pertus, as me poliomielit, as me difteri. T'ja demonstrosh studentëve, nuk e njohin. Dhe kjo është
vetëm prej fal vaksinave. Unë e them gjithmonë që vaksina është një revolucion në jetën, në shëndetin e njerëzimit. Në rast se vaksina, konsiderohet si vrastare, problematikat e shëndetit do jenë shumë të mëdha. Për sa i përket problemit a lidhet, ka pasur debate të shumta, debate të nxehta në të gjitha dekadat se vaksina mund të jetë shkaktare e autizmit. Edhe unë si gjithë mjekët e tjerë nuk e pranoj. Të gjitha vaksinat, jo vetëm MMR-ja, kanë në certifikatën e tyre, në fund, po bë, mund të japi 1 në 100.000 raste edhe një çrregullim për shembull të sistemit nervor ose po 1 në 100.000 raste mund ta japi. Këtë e thot pertusi, këtë e thot difteria, këtë e thot e fruthit. Të gjitha vaksinat mund të japin. Ashtu sikurse një ilaç 1 në 100.000 mund të japë reaksion. Qartë. Por kjo nuk do të thotë që do digjen 100.000 të tjerë. Dhe është më tepër që nuk përkon me statistikat e autizmit. Plus që ne kemi fëmijë autik, nuk po flas në Shqipëri, po në botë, që janë me autizëm dhe që nuk janë vaksinuar, s'kanë bërë vaksinën. Unë i besoj shumë organizatës Food and Drug amerikane që ka studiuar kohët e fundit problemin e vaksinës treshe, jo të MMR-s, po të pertusit, difteris dhe tetanosit, por nuk thot që kjo vaksin jep autizëm. Janë në studime. Janë në studime. Dhe unë prapë them që 1 në 100.000 mund të japi problematik. Jo autizëm, mund të japi një problem të veçantë. Por kjo nuk do thot që duhet të digje 100.000 të tjerë. Vaksina është, unë e përmbledh një revolucion i fituar në shëndetin e njerëzit. Janë shpëtuar miliona jetë njerëzish. Pra mesazhi juaj për nënat është që t'i vaksinojnë fëmijët, mos kenë asnjë lloj frike? Është e domosdoshme t'i vaksinojnë. Sepse nuk e kanë provuar epidemin e këtyre smundjeve vdekje prurse. Vdekje prurse. Ishte shumë e rëndë ajo që thash, që shkonim dhe shikonim kadavrat të fëmijëve në mëngjes punën e parë. Ishte shumë e rëndë. Por e tillë ka qenë situata dhe sot e them me kënaqësi, sot nuk ka pedagogu një rast me pertus që t'ja tregoj studentëve. Nuk ka një rast me fruth që t'ja tregoj studentëve. Ato lexohen vetëm në libra, po kjo është fitore shumë e madhe. Qartë. Ju keni tashmë 2 qendra të autizmit në Tiranë, keni shkuar deri në Kukës, por do doja të dija, janë të interesuar prindrit shqiptar të trevave jashtë kufive shqiptar për të ardhur në qendrat tuaja, qoftë për t'i diagnostikuar fëmijët e tyre, qoftë për t'u ndjekur atje tek ju. Qendra quhet Qendra Rajonale e Autizmit dhe mbulon të gjithë rajonin. Ne kemi vizita të përditshme vlerësimi që vinë nga Maqedonia, nga Malezi, nga Kosova, Bosnia, nga gjithë rajone. Dhe bashkëpunimi me ta është i ngushtë. Në qendër ata bëjnë vlerësimin, marrin informacionin e duhur, marrin programet dhe metodat e duhura dhe vazhdojnë trajnimin atje dhe vinë për rivlerësim në qendrën tonë. Pra komunikimi është i vazhdueshëm. Doktoresha, keni kaluar shumë fëmijë autik në përduar tuaja. Keni ndonjë fëmijë ose disa prej tyre që ju kanë lënë përshtypje të veçantë? Çdo lot tek nëna është një përshtypje dhe një dhimbje krejt e veçantë. Por ka dhe lot që vijnë nga një dhimbje shumë e hidhur, por ka dhe lot gëzimi. Do thoja që për mua nuk do t'i veçoja raste të veçanta, por do t'i veçoja në grup. Shumë të dhimbshme janë kur krahas diagnozës të një fëmije me autizëm, mbas disa muajsh dëgjon që tronditen themelet e bashkëjetesës së çiftit. Divorci në këto raste është dhimbje e dytë, po aq e rëndë sa e para. Të shikosh një nënë që ngelet vetëm,
në përpjekjen e saj, do të thoja heroike, në gjithë jetën, në përballje me sfida të pa imagjinueshme, në përballje me dhimbjen, me ekonominë, me stresin, me stigmën, është vërtet shumë e dhimbshme. Dhe këto nuk janë raste kaq të rralla. E përjetojnë këta fëmijë? Po. Mund e kuptojnë? E ndjejnë se çfarë? Shumë. Por një rast e agravon situatën e tyre? E agravon goxha situatën, nuk është ndihmuese, diskutohet, sepse nëna nuk është e qetë. Nuk është ajo nënë që duhet jetë. Nuk është nëna që duhet të... Nëna ka një traumë të madhe. Ka një dhimbje të jashtëzakonshme, tash i shtohet e dyta. S'mund të jetë një nënë e qetë. Por unë e shikoj tek një grup tjetër fëmijësh, që familja është kompakte. Dhe në këtë dhimbje të madhe nuk merr pjesë vetëm nëna dhe babai, po merr pjesë gjyshi, merr pjesë tezja, daja, halla, xhaja, marrin pjesë të gjithë. Dhe e ndihmojnë, si thua, këtë çift, jo vetëm për të dalë nga situata e punëve dhe e punëve të shumta edhe ekonomisë, po shpirtërisht dhe moralisht i ngre shumë lart. Dhe është vërtet prekse kur shikon që në qendër fëmia vjen me gjyshin, ose fëmia vjen me tezën. Është një ndihmë e jashtëzakonshme, është një lidhje që t'jep shpresë, dhe fëmia ndjehet ndryshe. Fëmia ndjehet vërtet ndryshe. Kupton, domethënë që ka mbështetjen e të gjithëve. Kështu që është shumë e rëndësishme kjo. Ndërsa rastet e tjera që përsëri do t'i grupoja, janë rastet që për një që nuk e njeh si fenomen, nuk i duket madhore në qoftë se shikon një ndryshim të vogël që bën fëmia. Në rast se një fëmijë, po themi 10 vjeç, thot moshën. Një që se njeh autizmin, nuk mund të gëzohet, nuk i duket e rëndësishme. Ndërsa për atë nën që shikon me milimetra në jetën e vet ndryshimin e fëmisë, për atë terapist që merret gjithë ditën me këtë fëmijë, kur shikon një ndryshim të tillë, është një shpresë shumë e madhe. Është një gëzim i madh. Është një surprizë ka raste. Për shembull, ne kemi pasur fëmijë që mbas përpjekjesh gati 3 vjeçare, ka ardhur në qendër 2 vjeç ose 3 vjeç, mbas përpjekjesh 3 vjeçare në moshën 6 vjeç, mesi ka arritur t'i thot mami për herë të parë. Dhe çfarë emocioni dhe lumturie ka kjo nën? Një lumturi që një nën me një fëmijë të shëndetshëm e ndjen që në muajt e parë, domethënë në muajt e parë të jetës, kur fëmia është 8 apo 10 muajsh, e ndigjon këtë fjalë. Dhe ajo nuk është në gjendje, domethënë po nuk e njofte autizmin, të vlerësoj këtë gëzimin e kësaj nëne tjetër. Ajo nën ka jetuar me frikën, ndoshta nuk ta dëgjonte kurrë. A do ta dëgjonte këtë emër. Kurse ne si profesionist, vetë nënat, ata që njohin autizmin, padyshim që e kuptojnë se çfarë ndryshimi. Pastaj ndryshimi kryesor dhe që për mua është, domethënë, një arritje e madhe e atij stafit mrekullueshëm që punon aty, ne kemi 6-7 vjet që punojmë me këta fëmijë. Dhe i marrim nga mosha 2 vjeç. Dhe sot ato janë në shkollë. 40 fëmijë të kësaj qendre, 40-42 fëmijë të kësaj qendre, sot vazhdojnë shkollat. Dhe do dalë tek mësuesja. Në qoftë se një mësuese arrin të studioj pak për autizmin, e ndihmon shumë të fëmijë. E ndihmon jashtëmase. Një mësuese që nuk e njeh mund të ketë në klasë fëmijë autik dhe nuk e din që e ka të tillë. Por e quan si një fëmijë të veçantë, si një fëmijë që nuk merr pjesë në mësim, një fëmijë që s'përgjigjet, se çka thot, rrigjet ditën i mbyllur, mezi e thot një fjalë. Domethënë shprehet në një formë të tillë sepse nuk e njeh. Kur ne themi që do marrësh një fëmijë është autik, po ka 3-4 vite që është trajnuar në qendrën tonë, ka marrë trajtimin. Jo, thot ajo, nuk e marr. Nuk e marr. Domethënë të rriqet, sepse nuk e njeh. Por ky fëmijë i trajtuar është gati njësoj se të tjera. Duhet heci me hapin e shkollës. Duhet heci patjetër me hapin. Mendoni që ka ardhur koha që mësuesit e arshëm
ndoshta në kurrikulat e tyre të futet edhe në një pjesë për t'u njohur me autizmin? Po punohet shumë. Ministria e Arsimit me sa di ka filluar të përgatisë mësuese mbështetëse, është shumë e rëndësishme. Në vendet e zhvilluara, policia i trafikut duhet të ketë studiuar dhe të di diçka për autizmin. Sepse ai ka kontakt me njerëz. Po mësuesja që është një detyrim që ta njohë. Po edukatorja e kopshit. Pra, këto duhet jenë më të mirëpritur për t'i marrë këta fëmijë. Duhet patjetër t'i afrojnë. Por duhet patjetër që të studiojë dhe të di për autizmin. Duhet t'i shikojnë si fëmijë normal. Këto duhen konsideruar si të gjithë fëmijët e tjerë dhe kanë të drejta si të gjithë fëmijët e tjerë. Po të punohet dhe po të zbulohen pasionet e tyre, po të punohet me pasionet e tyre, e rëndësishme është që këta bëhen të vetëveprueshëm, këta fëmijë shërbejnë vetes dhe integrohen. Një tjetër shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish. Publicitet. Jemi rikthyer sërish në këtë pjesë të tretë të rrëfimit tonë, po flasim për autizmin. Doktoresha me shumë durim, po na sqaron në çdo detaj problematikat e autizmit. Folëm për ndërgjegjësimin e nënave, të shoqërisë, të mësuesve, po mjekët, a duhet të jenë vetë ndërgjegjësuar? Unë s'po flas me durim, po flas me shumë dëshirë. Kjo shikohet, në fakt reflektohet që keni dashuri për këta fëmijë. Do doja që të gjithë, domethënë, të njihnin nga pak rreth këtij fenomeni, rreth këtij çrregullimi. Keni shumë të drejtë që është shumë e rëndësishme veçanërisht ndërgjegjësimi i prindit. Ai është kryesori. Kur ke arritur të ndërgjegjësosh prindin, ke arritur të bësh punën kryesore. Po ashtu edhe ndërgjegjësimi i mësuesit. Ndërgjegjësimi i shoqërisë është shumë i rëndësishëm, por edhe i mjekut. Mbas nënës, një rëndësi shumë të madhe në kapjen e kësaj problematike ka mjeku pediatër i cili ka të bëjë me fëmin në 2-3 vitet e para të jetës, sidomos mjeku i konsultores. Edhe mjeku pediatër që viziton mjeku i shtëpisë, që viziton në mënyrë të vazhdueshme sa herë fëmia ka probleme. Është shumë e rëndësishme që një mjek pediatër të mos ta kapi rutina, siç na ka kapur gjithmonë. Që nëna vjen, thot ankesat e saj, dhe ne me njerë dhe tek ankesat. Duhet që në vizit të lihet qoftë edhe 1 minutë më një anë ankesa e nënës, dhe vizita të filloj me zhvillimin psikomotor të fëmisë. Është e pafalshme që një fëmijë i parë nga mjeku pediatër të vi 4 vjeç apo më vonë për të diagnostikuar. Që ka kaluar pranë mjekut. Sepse kapja e herët është baraz me integrim. Është baraz me një shërbim ndaj vetë. Ai bëhet vetëveprues. Dhe është shumë e rëndësishëm që të ndërgjegjësohet mjeku pediatër. Para 2-3 vitesh, 3 vite ka, kemi pasur një bashkëpunim për një projekt me Universitetin e Connecticut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një studim i cili bazoheshe në bazën e disa formularve që duhet të mbushnin mjekët e konsultores, mjekët pediatër, në vizitën e parë apo dhe në vizitat e tjera të fëmisë. Në bazë të plotësimit të këtij formulari, nuk mund ta imagjinoni se sa vizita kanë ardhur tek specialisti për të parë nëse janë apo nuk janë me çrregullime të spektrit të autizmit. U kapën në raste të panumërta në lagje. U kapën raste që do të shpëtonen. Sa i rëndësishëm do ishte sikur ky studim të bëheshe në gjithë Shqipërinë dhe të bëheshe në mënyrë të vazhdueshme, jo vetëm me një studim. Ishte viti
kur në qendër janë paraqitur, edhe në specialistë të tjerë, janë paraqitur raste jo të zakonshme vizitorësh. Dhe ka pasur kapje të hershme të kësaj diagnoze. Prandaj unë do doja, domethënë, edhe një thirrje për, siç bëj për nënat, ta bëj dhe për koleget e mia. Është një fenomen që duhet kapur që 2 vitet e para të jetës. Të shkëputen pak nga ajo ankesa e nënës dhe të përqendrohen tek zhvillimi psikomotor. Duhet të jenë ato ndihmesa e parë e nënës, duhet të jenë ato që duhet ta orientojnë nënën që shikose. Fëmia Nëna kap duhet kontrolluar. Po, nëna kap një sinjal, këto duhet kapin diagnozën. Duhet kapin Janë profesionistë, momentin, duhet ta po, njohin duhet më kapin shumë. moment. S'duhet ta lënë të ikë. Doktoresha, unë shikoj që ju e keni me shumë dashuri, flisni me shumë dashuri për këta fëmijë, jeni shumë e kujdesshme, i bëni apel her pas here nënave, shoqërisë, mjekëve, mësuesve. Do doja pak që të tregonim si lindi kjo ideja e krijimit fondacionit fëmijëve shqiptar. Nga dashuria që keni për këta fëmijë, ishte Dominik Skaliona në fakt, i cili e krijoi fillimisht dhe më pas ja u la juve stafeton. Ju ka lënë një pasuri të vyer në duar, ju ka lënë disa fëmijë për të cilët ju duhet përkujdeseni. Ai ka lënë Po, një me aq pasuri, dashuri. është e vërtet. Ai ka lënë një pasuri të vyer për të gjithë shoqërinë shqiptare, jo për mua. Dominik Skalione është themeluesi, është arkitekti i Fondacionit Fëmijët Shqiptar. Është arkitekti ai ndërtoi modelin se si mund të ndihmohen njerëzit. Ishte shumë e rëndësishme, nuk njihet ky model. Është një njeri me vlera, me njohje, me merita të jashtëzakonshme, me aktivitete të shumta filantropike, i cili ka ardhur në Shqipëri që në hapjen e Shqipërisë, që në rënien e komunizmit, është lidhur me shqiptarët, ka ardhur t'i ndihmojë, i njeh mirë edhe mentalitetin, mënyra e dhënies së ndihmës ka qenë krejtësisht e veçantë, një njeri me një kthjellësi të jashtëzakonshme, me një shpirt të madh, arriti të zbusë shumë dhimbje shqiptare. Ai e ngriti këtë fondacion në vitin 1996 dhe për 10 vite ky fondacion është drejtuar nga e shoqja e drejtorit të Bankës Amerikane. Nga viti 2006 e këtej, bëhen 10 vite që po e drejtoj unë. Me një fjalë, ky fondacion këtë vit ka 20 vjetorin e tij. Dhe mund të them që është një fondacion unik, për nga mënyra se si i ka trajtuar problemet, është një model të cilin Dominik Skaliona e solli. Kam pasur gjithmonë rastin të merrem me fëmijët, jo vetëm me fëmijët e zonës ku unë punoja. Dhe ka qenë një dëshirë e imja, ka qenë një pasion, jo vetëm i profesionit, por edhe i familjes, ndoshta edhe i brendshëm, të merrem me fëmijët. Dhe në kohën që pata statusin e gruas kryeministrit, mu dha, si të thuash, edhe drejtimi i këtij fondacioni. Nuk e refuzova, nuk e dija fillimisht se çfarë ishte, por nuk e refuzova vetëm se brenda kishte fëmijët shqiptar. Dhe mendova që është diçka e lidhur me fëmijët. Pa dyshim që kur e mora ishte një fondacion që kishte një strukturë të ngritur, fillova t'i hyj punës se çfarë bëhet me këtë fondacion, kush ndihmohen, si ndihmohen, dhe punët e para të mia kanë qenë punë të vogla, do thoja, të bëra jo me kaq energji, sepse nuk isha mësuar dhe nuk e kisha shumë të vështirë të kërkoja. Si mund të kërkoj unë një biznesmeni që shikoj jip ti tani se ky është shumë smur dhe këtë duhet ta çojmë jashtë. Dhe unë më dukesh një gjë e pa imagjinueshme që unë të kërkoja për lek për fondacionin. Dhe shpeshherë në bisedë me Dominik Skalionen më thoshte, jo vetëm do t'i kërkosh, po do vi koha që do t'i tërheqësh xhaketën dhe të thuash ke kohë që s'ke dhënë. Për mua nuk vjen ndonjëherë ajo kohë, nuk e mendoja dot në pjesën time të isha gati t'jipja vetë çfarë kisha, po jo të kërkoja tek të tjerët. Gradualisht
kaloi nga ato pakot e vogla që çonim në për familje që vuanin në rrethet veçanta apo në jetimore, shkelëm të gjithë jetimoret e vendit, të gjithë shtëpitë e moshave të treta, shkuam në familje shumë që jetonin në kushte shumë të vështira, por gradualisht filloi emri i fondacionit, domethënë të tregoj që nuk është vetëm kjo puna. Puna kryesore është me fëmijët e smur, me fëmijët që nuk gjinin dot shpëtim brenda Shqipërisë, sepse ishte e tillë infrastruktura që nuk i ndihmonte dot. Daljet e mia jashtë, si gruaja e ish kryeministrit, i kam përdorur për të shërbyer pikërisht i fondacioni. Kam kërkuar në mënyrë të vazhdueshme të lidhem me fondacione si motra, kam kërkuar të shikoj qendra dhe të marr pjesë në aktivitete që i kushtoheshin fëmijëve. Çfarë ka qenë shtyrja që unë fillova të merrem para se të merrem me autizmin, jam marrë me talasemin. Edhe ky një fenomen jo pak i njoftur për Shqipërinë. Të mendoj që gati 7% e popullatës e fëmijëve ishin me talasemi. Përpjekja e parë e jona si fondacion ka qenë ngritja e një qendre në Lushnjë dhe ngritja e laboratorit, që është një nga laboratoret moderne, jo vetëm për vendin, por për rajonin. Që një ndihmë shumë e madhe që u erdhi banorëve të Lushnjës, por edhe të gjithë bregut nga Lushnja deri në Sarand. Analizat të cilat ata vinin t'i kryenin në Tiranë, ose transfuzionin e gjakut. Me një fjalë u ngrit një qendër, e cila filloi të japi edhe më emër fondacionet fëmijëve shqiptar. Në aktivitetet jashtë vendit, siç u thash, në 2007 u njohita me fenomenin kaq të problematik për Amerikën, do thoja në atë kohë, dhe i pyes personat që e ngritën kanë qenë një çift amerikan, Suzanne dhe Bob Wright, njerëz mjaft energjik, njerëz të jashtëzakonshëm që kanë bërë për autizmin një punë kolosale në të gjithë botën, njerëz të njohur, dhanë një dokumentar ku tregonin se autizmi në Amerikë sot është në 160 fëmijë, një është me autizëm. Dhe ky çift kishin një nip me autizëm dhe kjo ishte arsyeja që ata ishin përkushtuar. Por si që kanë Amerikanët, ishte një dokumentar tepër prekës, mbreslënës, një dokumentar që më futi në botë, jo mua, po të gjithë të pranishmit aty, dhe pyetja që u bë pothuajse nga gjithë ishte, si ka mundësi që ju e keni kaq të lartë autizmin? Pjesa më e madhe nuk e njihnin se ç'ishte në sallë, dhe kur e pyes dhe vetë shohveçma se si ka mundësi ky autizëm kaq i shprehur tek ju? Unë jam mjeke pediatre. Dhe ajo më pa me një dyshim. Tha, atëre ti nuk e din, tha, se sa e ke në vendin tënd. Shko shikoj se dhe edhe në Shqipëri kaq është, sa që është në Amerikë. Dhe për mua ishte, domethënë, një sfidë që i vura vetes. Do vi dhe të shikoj, është vërtet, po kjo situatë si ka mundësi që unë mjeke pediatre, kam pasur në jetën time profesionale fëmijë të panumërt. I kam kaluar dhe nuk kam diagnostikuar një me autizëm, çfarë është bërë me këta fëmijë? Kur erdha, gjeta atë që u thash, shoqërinë totalisht të painformuar, komunitetin profesional që nuk kishte dieni për këtë fenomen, edhe prindrit që ishin në dorë në mëshirë, domethënë të fatit. Aty me një ekip të specializuar mjekësh, kemi pasur një nga mjekët që është marri vetmi në vendin tonë me autizmin, profesor Anastas Suli, i cili në vitet kur nuk e njifte njëri autizmin, a i kishë bërë testet me cilat akoma hecim sot për diagnostikimin e tij, dhe ne çdo rast që kishim e dërgonin tek, po pa e ditur se çfarë po dërgojmë. Po dërgojmë një person që ka nevojë për problemin që mbulon profesor Anastas Suli. Pastaj me mjek të tjerë të specializuar si Ariel Çomo, me Aida Bushatin, kemi bërë me psikolog me emër,
krijuam një ekip dhe kemi punuar në mënyrë, do thoja, shumë energjike, kryesisht për ta bërë të njohur. Dhe për ta bërë të njohur, ka qenë shumë e vështirë të punoje me median, sepse dhe sot, po të duash të çosh në media diçka, është e vështirë ta bindesh se është shumë e rëndësishme është për autizmin, por thash një njeri që nuk e njeh nuk mund ta, ose që nuk e ndjen brenda vetes, nuk e vlerëson për ta paraqitur ashtu si duhet. Na u desh që të gjenim një mënyrë për ta paraqitur në një mënyrë të tillë që jo të godisnin njerëzit që duhet merren me këtë punë, po të godisnin gjithë shoqërinë që ekziston një fenomen që e quhet autizëm, që ka të bëjë për fëmijët dhe çfarë duhet bëjmë tash ne për këtë fenomen. Atëherë vendosëm të organizonim konferencën e parë ndërkombëtare për autizmin. Gjë të cilën në këtë situatë të sotme kur nuk do ta kisha ndërmarrë. Domethënë, po ndërmerrja një diçka shumë të guximshme që në një moment kur ne nuk kishim mjek, nuk kishim profesionist, prindrit i kishim të fshehur, nuk dinim kush do na vinte, po dhe ata që do na vinin në rast se do flisnim, s'dinim sa do përfitonim. Megjithatë, ishte një hap vërtet shumë i guximshëm, por një hap që dha shumë shpresë. Sepse gjatë asaj jave media bëri një punë të jashtëzakonshme. Sensibilizoi, sidomos televizori, autizmi dhe kur ka diçka të lidhur me fëmin, prindrit janë me një herë të ndjeshëm të thonë çfarë është, çfarë moshe kap, çfarë shenjash ka. Me një fjalë pati një lloj impakti jo të vogël. Konferenca ishte një surprizë e jashtëzakonshme. Erdhën të gjithë ata që ne kishim ftuar, profesorë nga jashtë. Morën pjesë profesorët tanë të nderuar, të cilët në numër ishin të pakt, sigurisht. Patëm pjesëmarrje të studentëve, të psikologëve, por ajo që më ka surprizuar ka qenë mbushja e sallës me prindër që dilnin për herë të parë nga ajo guacka e turpit që ka një fëmijë edhe e ndjenjës fajt që ka një fëmijë me autizëm. Dhe mbas kësaj konference kanë qenë pikërisht ata prindër që vinin çdo ditë dhe trokisin në derën e punës dhe më thonin, konferenca u bë, çfarë do bëhet tash me fëmijët tanë? Dhe unë, që nuk kisha asnjë plan, nuk dija se si isha marrë vetë asnjëherë me autizmin, nuk dija se çfarë ishte autizmi. E dija, kisha lexuar para shumë vitesh që është një fenomen që i mbyll fëmijët në guackën e vet dhe këta fëmijë janë pak më ndryshe nga tjerat. Kjo ngeli për mua 20 vjet. Domethënë, për 20 vite nuk ndryshuat në mendim. Ky ishte e gjithë dija ime për autizmin. Kështu që bashkë me këtë konferencë fillova tash të hapem edhe vetë, të lexoj, të shikoj çfarë është përjashta, si trajtohet, çfarë metodash përdorin, të lidhem me njerëz që të më ndihmojnë. Dhe patëm fatin e jashtëzakonshëm që kishim tash profesor Anastas Sulin që si thua ndërmori këtë hap që filloje se patjetër ka dhe këtu, përdora statusin që të shkoj dhe të shikoj qendra nga më të zhvilluarat kudo që shkoja, të lidhe me njerëz të cilët më ndihmonin dhe të marr programe që sot përdoren në botën e zhvilluar si në Amerikë. Ne kemi lidhje me organizatën më të madhe, më të fuqishme në botë, Autism Speaks, dhe të gjitha programet dhe metodat që kemi marrë prej tyre, të gjitha informacionet që marrim prej tyre, nuk na kanë lejuar që të bëjmë gabime në këtë rrugë të shkurtër tonën dhe na kanë krijuar mundësi që ne të ecim pak më shpejt për të kompensuar atë kohë që e humbëm gjatë viteve. Në pak vite jeni rritur shpejt. Është një munduar që të ecni me hapa të njëjtë pothuajse me si motrat tuaja tash. Është e vërtetë. Domethënë kemi ecur shpejt sepse është bërë një sensibilizim i cili ka zënë vend. Ka zënë vend. A ka për të bërë? Jemi koshient të gjithë që ka shumë për të bërë, sepse ne nuk flasim që të bëjmë trajtim të autizmit vetëm në Tiranë apo në qendër të Tiranës. Ne duhet ta përhapim atë në të gjitha zonat. Dhe përpjekja jonë kryesore ka qenë që të fillojmë me literaturën e cila nuk ekzistonte fare. Dhe sot mbas 7 vjetësh që ne merremi dhe trajtojmë autizmin në Shqipëri, kemi arritur të krijojmë një bibliotekë tepër modeste, simbolike për të thënë,
me libra shumë të rëndësishëm. Do më thënë, kanë shkruajtur edhe mjek dhe psikolog, logopedist, libra mbi autizmin, gjithmonë duke u bazuar në të dhënat e atyre fëmijëve që ata kanë pasur në trajtim, por këto janë libra të shkruara nga autor dhe nga shkencëtar të me emër sot në botë. Prindërve, mësuesve? Ne filluam me librin e parë, libri i cili ju kushtua prindërve, fëmijët me autizëm, një libër që ju kushtohet prindërve të fëmijëve, të njihen që në botë ka njësoj persona, prindër si ata, të shikojnë se si e përballojnë ata këte situatë, të kuptojnë që nuk janë të vetëm, të kuptojnë që ka mënyra se si duhet luftuar, ka mënyra se si duhet ndihmuar, se si duhet të dalin nga kjo dhimbje, se si ta shikojnë këtë dhimbje dhe nga kjo dhimbje të mund të nxjerrin dashuri edhe për familjen dhe për fëmijët e tjerë, të mos lëshohen, domethënë të mbajnë gjallë shpresën, të shikojnë dritë në fund të tunelit. Një libër shumë i rëndësishëm dhe që ka bërë një efekt të jashtëzakonshëm, ka qenë libri i profesor Tupes, i cili ka një fëmijë autik. E ka vuajtur vetë. Dhe ai ka qenë një libër që ka pasur një ndjeshmëri të jashtëzakonshme tek prindrit, sepse prindrit besojnë shumë njëri tjetrin. Dhe kur flitet midis prindërve, është shumë më e besueshme se sa kur dëgjohet apo shikohet dhe flitet nga të tjerët. Kështu që ky libër ka qenë shumë i rëndësishëm për prindërit. Më vonë kur pam efektin e këtij libri që pati goxha, si thua, interes jo vetëm nga prindër me fëmijët autik, por dhe nga prindër të tjerë, nga shoqëria, do të thotë që shoqëria ishte e interesuar të dinte se çfarë është ky fenomen, atëherë si thua, u ndeshëm me problemin tjetër, me problemin e mësuesve, që është edukatorëve. Këta fëmijë nuk pranoheshin në kopësht, këta fëmijë nuk pranoheshin në shkollë. Atëherë ne përkthyem librin tjetër, Autizmi në klasën tonë, një libër që i kushtohet jetës së fëmijëve në shkollë, mësuesve se si duhet ato të trajtojnë një fëmijë autik, si duhet të trajtojnë ambientin ku jeton ky fëmijë autik, si duhet të trajtojnë fëmijët e tjerë shokun e tyre, si duhet ta vlerësojnë, si duhet ta respektojnë. Pra, një libër që edhe ky pati një impakt të jashtëzakonshëm. Me shumë vlera. Shumë. Pastaj lindi nevoja e trajnimit dhe si thua, e ngritjes profesionale të stafit që merreshe me trajtimin e fëmijëve autik. Dhe libri i tretë është libri që i kushtohet pikërisht të profesionistëve. Po. Edhe ky është një libër që kërkohet shumë, sepse nuk ka libra, dhe janë libra, ka uri për këto libra. Ndërkohë, një rëndësi shumë të madhe, u dham edhe atyre prindërve që nuk kanë mundësi të vinë në qendër. Për shumë arsye, nuk kanë mundësi ekonomike, nuk kanë mundësi se janë larg, nuk kanë mundësi se s'ka terapist. Atëherë ne botuam një libër tjetër dhe ai shumë i domosdoshëm, veçanërisht në 100 ditët e para të diagnostikimit të fëmijës, që është përmbledhje dhe informacione me këshilla që duhet t'i jepen prindit në 100 ditën e parë, kur ai merr lajmin që fëmia e tij ka diagnozën e çrregullimit të këtij spektri. Kohët e fundit kemi bashkëpunuar me një ekip nga Universiteti përsëri i Connecticut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një grup shkencëtarësh për të nxjerrë këtë DVD. Brenda ka 6 DVD, ku janë të filmuara, por dhe të dokumentuara në libër, se cila DVD ka librin e saj, e cila në mënyrë filmike i tregon asaj familje që nuk mund të vi, asaj që është në Kuks, asaj që është në Sarand, ati që është në fshat. Se si të punoj me fëmijën e tij. Ta vendosi dhe ta shikoj në televizor, dhe të shikoj se si duhet punoj me fëmijën e tij. Këto e shoqërohen bashkë me librat përkatës.
Dhe janë një situash një pasuri e madhe, do thoja për një kohë të shkurtër, pavarësisht se janë pak, është një pasuri shumë e madhe dhe e vyer. Ndërkohë, kemi bërë gjithë të libra për të rritur, por nuk kishim bërë asnjë libër për fëmijët që kanë problemin e spektrit të autizmit. Atëherë, me rastin e 2 prillit, do të thënë muajit të ndërgjegjësimit, vendosëm të bëjmë midis të tjerave, aktiviteteve të tjera edhe promovimin e këtij libri. Që është një libër i vogël, higjiena e gojës, është një nga procedurat më të vështira për fëmijët autik, që të ulen dhe të hapin gojën, të njihen me instrumenta, të shifen me bluzën e bardhë, është shumë e vështirë. Ne në qershorin e vitit që kaloi, hapëm repartin e stomatologjisë, repartin dentar në një nga qendrat tona, për të vetmen arsye se procedura më e vështirë për prindrit është të dërgosh ta fëmijë ke dentisti. Dhe procedura më e vështirë përsëri për një mjek stomatolog është të trajtoj këtë lloj fëmijësh. Është shumë e vështirë. Por duke pasur një kabinet me të cilin fëmia ka kontakt vazhdimisht, duke parë instrumentat që mjeku përdor, duke u njohur me këto instrumenta, duke parë bluzën e bardhë vazhdimisht, duke njohur fytyrën e mjekut, këta fëmijë kanë arritur të hapin gojën, kanë arritur të mjekojnë dhëmbët dhe sot mjekja 3 herë në muaj është prezente në qendrën rajonale për të trajtuar këta fëmijë. Libri është një ndihmës për prindrit edhe për fëmijët se si duhet të procedojnë në mënyrë të lehtë dhe të padhimbshme, jo traumatike, këtë lloj higjiene e cila është e domosdoshme. Mendoj që ciklet të tjera do të vazhdojnë pas këtij libri. Gjithë këto hapa për një periudhë kaq të shkurtër, kemi plane për të ardhmen? Plani i së ardhmes ka ekzistuar në mendjen time që në fillim, që kur është ngritur qendra e parë. U ngrit qendra e parë, plani që do them tani ishte, do të thënë, në mendje. U ngrit dhe qendra e dytë dhe përsëri ky plan është në mendje. Është një objektiv që do doja të ishte shumë i afërt. Por nuk e di se sa kohë do doj për të realizuar, pasi kërkon sa më shpejt, pasi kërkon një investim të madh. Do doja t'ju jepja përgjigje të gjitha atyre prindërve që pyesin. Mirë sot jemi ne. Po nesër kur ne të mos jemi, çfarë do bëhet me fëmijët tanë? Kjo është një pyetje që mundon të gjithë prindrit, kjo është një pyetje që mundon të gjithë ata që merren me këta fëmijë, të gjithë ata që njohin fëmijët autik, ç'do bëhet vërtet me këta fëmijë nesër? Do doja që të ngriheshe një qendër rezidenciale për ata që nuk arrin dot të integrohen. Të krijohen mundësi që aty brenda për brenda asaj qendre dhe ata të mundsohen, të kenë mundësi të punojnë. Por edhe jashtë qendrës të punojnë. Domethënë, në rast se ne arrim t'i aftësojmë për të punuar, të kenë një vend ku të qëndrojnë, të jenë të pavarur. Dhe duke pasur ndoshta një qendër të tillë, edhe prindit do jenë më të qetë, po edhe zgjidhja do jetë më e butë, më e lehtë, do jetë më e drejtë. Dashuria dhe përkushtimi që keni për këta fëmijë, patjetër do ta bëjë të mundur që të realizohet dhe kjo ëndër që ju keni. Problemi është që të ngrihet modeli, se unë nuk them se ajo qendër do të plotësojë nevojat. Po, patjetër. Por në qoftë se qendra rajonale e Farkës krijoi një model, duke thënë se brenda shtëpisë, brenda mureve të kësaj qendre ka jetë, punohet, që këta fëmijë të shkojnë në shkollë, që këta fëmijë të dalin, të integrohen, qendra tjetër dha shpresë që këta mund të marrin një profesion përveç shkollës, kjo qendër do t'i qetësonte shumë. Do tregonte që ata nuk janë vetëm. Do tregonte që ata, në qoftë se shoqëria u jep dorën sot, ata do të jenë të aftë për të shërbyer vetes nesër. Dhe ndoshta të bëhen pjesë e shoqërisë pak nga pak. Patjetër. A ka dritje shile në fund tunelit për autizmin? Do thoja po me plot kuptimin edhe me plot sigurinë e fjalës, duke marrë parasysh se sa shumë
vlerësime, përgjegjësi, angazhime të njerëzve të mëdhenj në botë, politikan, organizatat fuqishme, shkencëtar të mëdhenj, po punojnë dhe po e vlerësojnë sot punën drejt këtij. Unë them se ka shpresa. Mesazhi juaj për nënat, për shoqërinë, për politikën ndoshta në lidhje me autizmin. Ndoshta duhet ta mbarojmë atë që fillova. Ndërgjegjësimi dhe vetëm ndërgjegjësimi. Është njëra nga mënyrat me të cilat ne duhet njihemi. Nuk ka sot një person, një familje apo një kolektiv që njeh një familje që vuan nga autizmi të mos mendoj se si duhet ta ndihmoj. Të gjithë duhet të punojmë, të njohim të drejtat e këtyre fëmijëve. Të gjithë duhet të punojmë, të mos i paragjykojmë, por ti marrim dhe ti pranojmë ashtu siç janë, pa i paragjykuar, pa i mëshiruar. Këta janë fëmijë si fëmijët tanë. Këta kanë të drejta të barabarta siç kanë fëmijët tanë. Duhet t'u plotësojmë këta të drejta në shkollim, në punësim, në integrim. Siç mendojmë për të drejtat e fëmijëve tanë, duhet mendojmë dhe për të drejtat e fëmijëve autik. Ata kanë të drejta një lloj siç kanë fëmijët tanë. Të shkollohen, të punësohen dhe të integrohen. Ky është mesazhi më domethënës që duhet ta marrë gjithë shoqëria. Ju falenderoj shumë që ishit prezente në këtë studio. Ju falenderoj që për një orë gjysmë keni ndarë me ne, por dhe me teleshikuesit tanë këtë problematik. Ndoshta është një problematik mbar kombëtare, jo vetëm e jona. Do shumë sensibilizim. Unë uroj dhe shpresoj shumë, jo vetëm unë, po besoj kam shprehur edhe atë çka mendojnë teleshikuesit tanë që ndoshta 2 prilli i vitit tjetër, të gjitha godinat vishen në blu, ndoshta edhe vetë dritat e shtëpive tona të bëhen në blu, ne të jemi në përkrahje të këtyre fëmijëve që kanë probleme. Ashtu është, ne duhet patjetër të jemi në mbështetje të një dhimbje kaq të madhe dhe të jemi në një mbështetje të tillë që t'u japim shpresë, besim dhe solidarizim me këta njerëz. Dhe zonja Berisha është pikërisht ajo që po jep shpresë këtyre fëmijëve. Falenderoj edhe një herë, ishte kënaqësi që ju kishim në studio. Unë ju falenderoj ju për të gjithë sensibilizimin që i jepni këtij fenomeni. Faleminderit. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund të këtij rrëfimi. Për një orë gjysmë kemi biseduar me zonjën Berisha për autizmin. Duhet ndërgjegjësohemi të gjithë ne, duhet jemi koshient që autizmi mund të prek çdo nga ne. Do të ritakohemi sërish javën tjetër, deri atëherë kalofshi një javë sa më të mbar dhe sa më të këndshme.